Të nderuar xhamatlin, të nderuar vëllezër. Në javën e kaluar kemi fol për tërmetet. Kemi fol për shkaqet e dridhjes së tokës. Edhe kemi vërtetuar se dridhja e tokës apo lëvizja e tokës që bëhet her pas here konsiderohet një shenjë prej shenjave të vogla të kiametit. Pastaj jemi argumentuar në hadithin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'a, nuk ka më bë kiamet, hatta takthuru zalazil, derisa do të shpeshtohen dridhjet e tokës. Të nderuar vëllezër xhamatli, kurse sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të folim për disa shenja të vogla të kiametit, por ato nuk janë shfaq ende, nuk janë prezent në mesin e njerëzve. Janë për shenjave të vogla të kiametit, por ende nuk janë shfaq. Duke pas parasysh të nderuar vëllezër, kur dietarët, ulemat, kur kanë folë për shenjat e kiametit, pa dyshim se ata janë bazu në Kur'an dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët islam, ulemat e fesë, dinit Zotit, kanë thonë se alamatu as-sa'a arba'atu fusul. Alamatu as-sa'a arba'atu fusul. Shenjat e ditës së kiametit ndahen në 4 lloje, apo ndahen në 4 kategori. Alamatu as-sughra allati waqa'at wa inqadat. Shenjat e vogla të kiametit të cilat janë paraqit ato, po pastaj kanë përfundu dhe nuk do të paraqiten më. E prej tyre është bi'thatur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wafatu, dërgimi pejgamberit alayhis salam dhe vdekja Muhamedit alayhi salatu wassalam. Këto dy konsiderohen prej shenjave të vogla të kiametit. Pastaj e dyta, inshiqaqul qamar, ndarja e honës, ka ndodhur në kohën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Edhe disa shenja tjera të cilat kanë ndodhur, mo nuk ndodhin. Kjo është kategoria e parë e shenjave të vogla të kiametit. Kurse kategoria e dytë e shenjave të vogla të kiametit, alamatu as-sughra allati waqa'at wa la yazalu mustamirratan wa qad yatakarraru wuqu'uha. Kategoria e dytë e shenjave të vogla të kiametit janë ato shenja të cilat janë prezent sot në mesin e njerëzve. Ndoshta ndonjëherë do të humbin ato shenja, po pastaj përsëri do të kthehen. Prej tyne al-hurubu, luftrat, qatul arham, prishja e lidhjeve farefisnore, sharbul khumur, pija me të madhe e alkoholit, e zina, prostitucioni apo amoraliteti. 90% e shenjave të vogla të kiametit, do më thonë janë shfaq edhe janë prezent në mesin e njerëzve. Sa që një shenjë prej shenjave të vogla të kiametit është, do të zbukurohen xhaminjat, por do të jesin pa imam. S'ka imam. S'ka me pas imam kush mu jo fal namazin, e kush mu i ligjeru, e kush mu i majt ders. Edhe shumë shenja tjera. Të gjitha këto na ka tregu, na ka informu pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kategoria e tretë
kategoria e tretë e shenjave, kategoria e tretë e shenjave të vogla të kiametit është alamatu sa'a as-sughra allati lam taqa ba'd. Jon disa shenja, kjo është kategoria e tretë e shenjave të vogla të kiametit, të cilat domethënë nuk kanë shfaq ende, nuk kanë prezent në mesin e njerëzve, por ato do të ndodhin para ditës së kiametit. Kjo është kategoria e tretë. Kurse kategoria e katërt e shenjave të kiametit janë ato shenjat e mëdha, alamatul kubra, shenjat e mëdha. Pas këtyre shenjave të mëdha të kiametit, pastaj është kiameti i madh, prishja e tokës dhe qiejve. Ato janë 10 alamete janë, 10 shenja të mëdha. E para është khuruju Dejjal, dalja e një njerit me emër Dejjal. E dyta është nuzul Isa ibn Maryam, zbritja e Isës a.s. Khuruju Ya'juj wa Ma'juj, dalja e dy fisëve, Ma'jujët dhe Ma'jujët. Edhe 3 shenja tjera që do të bëhen njëra pas tjetrës. El-khasfu bil Maghrib wal Mashriq wal khasfu fil Jazirat al-Arab. Do të bëhen 3 shëmbje. Do të bëhet 3 shafitje të tokës. Një në lindje, një në perëndim, edhe një në gadishullim arabik. Pas këtyne janë edhe 3. Ad-dukhanu, do të paraqitet një tym shumë i madh që ai tym do të përhapet në krejt në sipërfaqen e qiellit. Dhe e nënta është, e teta është tulu'u shams min maghribiha, dalja e diellit prej perëndimit. Edhe kjo është një shenjë prej shenjave të mëdha të kiametit, e rrezikshme shumë. Kur do të fillon me dal dielli prej perëndimit, s'ka më tobe, s'ka më istighfar. Do të ngritet Kurani, do të ngritet ajetet kuranore dhe kështu të me radhë. Dhe pastaj është khuruju dabbe, do të dem një kafsh që ka me qenë sprov e madhe për ata njerëz të cilët do t'i projektojnë të shenjat e mëdha të kiametit. Edhe funda është narun të khuruju min al-Yemen, zjarri që do t'i tubon njerëzit për në mahsher, aje vendi mahsherit ka me qenë në Sham. Të në 10 alametet e mëdha të kiametit, 10 shenja e mëdha të kiametit.